Ju mendoni që unë nuk marë përsi për asë të gjykoj, janë apo jo të korruptuar, kanë apo jo të drejtë ata prokuroria në rastet që ka marë përsi për të qojë në gjykatë. Po si ka mundësi që gjithë ta që kanë të opozitës, që nga me i vogli dhe me i mali, nga kryetarë bashkijet të opozitës dhe i në zyrtarë në të vogli. Në 5 vjetë, kjo qeveri që nga më e pastra, më e pa korruptuara, dhe kjo prokurori nuk paska gjetur asë edhe një zyrtar të korruptuar kësaj qeverie, po të gjithë të korruptuarit, ajdutët, kriminellët, që nga radhë të opozitës, nuk mjafton kaq për të. Në fakt kjo prokurore po procedon me dosjet që kanë qenë që në kohën e Llallës, nuk është se do të ka nisur rish tas një dosje të re. Tashi, dosjet e Llallës nuk është se mbroi Llallën asun dhe nuk besoj se kanë një nga opozita që thotë që Llalla punoi siç duhej në prokurori. Sepse në fund fundit edhe ai ishte krye prokuror me një qeveri që absolutisht ka qenë është dhe më e korruptuara që ka qenë në Shqipëri. Dhe asa i nuk qoj asë një zyrtar kësa qeveria në burg. Kështu që nuk është se ne mbrojmë punën e Llallës për çka ka bërë. Por, fakti është që kjo krye prokurore, dhe ta nxorën dhe raportet e fundit ndërkombëtare këtu, Freedom House, paktën, kjo krye prokurore u vendos me një qëllim. Në fakt, nuk është ajo. Ne i kemi thënë jo pa qëllim që sot krye prokurore është Rama. Ajo është një kukull në duart e Ramës. Dhe fakti është që ka bërë çdo gjë si i ka pëlqyer Ramës. Sa tham ne, kur u vendos ajo. Kjo do vihet për të shpëtuar gjithë horrat dhe hajdutët e kriminalët që janë rrotull Ramës, duke filluar nga ministra deri ke banditët ordiner, dhe do i kthehet opozitës. Do vë nën presion opozitën. Ka ndodhur pikë për pikë ajo që kemi thënë ne. Asgjë më shumë. Atëherë si mund besohet që kjo prokurore edhe me qytetarët e Kuksit nuk po vepron në urdhat e Ramës, është absolutisht shu. Pse i dolin mbrojtje policisë për arrestimet e palishme? Pse vazhdon dhe sot thesht? Sepse ka bërë dhe falsifikim. Prokuroria ka falsifikuar dokumentacionin, është pjesë e asaj që ka ndodhur me qytetarët e Kuksit. Pra nuk kemi ne se si besojmë që Rama i paska duart largë. Nuk e besojmë ne. Sot nuk e besojnë as nërkombëtarët.